odsotna neka seanca, që s'kem bërë, i kemi dyshimet e tona për kualitetin e përgatitjes kësaj seance, edhe për vetë deklaratën cilët e kemi dhënë sot. Shpresoj që kjo mos përdoret për konsum brendshëm politik këtu lokal, edhe shpresoj që mos ndikoj negativisht në proceset në të cilat tash në gjithë Republika e Kosovës. A më ndonë, Zotria Lizo, dhe jetë sot, u ditë dokumentet të tila janë miratuar dhe kam vetur vetën e letë, nuk janë jetësuar asinë dhe në tani. Mu për këtë tash se alternativa për ndryshimi këpa dyshime dhe veta, dhe të saj qasit politikës të urlëkale, sepse ne tash me jemi të shmitarë që kuvendi i tre kuvendeve shqiptare, Preshevë Gojanos Medveç, ka aprovuar shumë dokumentat cilët kanë vetë vetëm në letër.